Iftofti janarit duket se ngriu edhe dashurinë e 12 çifteve në ushtre. Kjo shifër shkurorzimesh e regjistruan në muajin e parë të 2022-s. Është më e larta që u regjistrua në vend sipas Agjencisë për Regjistrim Civil. Totali çifteve të partnerëve që nuk e duruan njëri tjetrin në gjithë Kosovën është 119. Statistikat e pazakonshme nuk e habitën një pleshnar në këtë qytet, që thotë se numri kërkesave për ndarje është shumë më i madh. Mas shumë të që po kem të lashe, po kem me femna dhe me mashkuj që po jenë jashtë. Mentaliteti i atyne djemve që jetojnë jashtë është krejt tjetër. Mentaliteti i femna ato në që jenë këtu krejt tjetër. Këtë thotë që si pas statistikave që ka, mosha e tyre që ndohen është kryesisht e re. Mosha e re dikun prej 18 dhe 24-50 më shumë të që kjo mosh. Qytetarët kanë komente të ndryshme për divorcet e shumta. Tash s'ka seriozitet, as te aja, as te një në patë. Shqetësu se është bëllë, po s'kem që bojmë, as nasjo.